Ndroma, mirë se erdhe, knaqësi që ju kam sonte në Livero. Mirë se ju gjej, të përshëndes se Resul. Po Faleminderit vazhdojmë shumë. me pa ju, apo? I përshëndes gjithë stafin, i përshëndes edhe gratë të cilat i kemi këtu në mesin ton, i përshëndes edhe ekipin realizues, kameramanët të cilët do t'jenë në këmbë gjatë gjithë emisionit, e veçma se përshëndes publikun, që besoj që do t'ja durojmë disa minutat këndshme të bisedës. Faleminderit shumë, knaqësi që ju kam sonte në Livero, faleminderit që pranuat ftesën. Nga ty kemi kërkuar diçka të veçantë, që e kemi si rubrik të rregullt të mërkurave. Ti shkruash një letër vetës. I ke shkruar ndonjëherë letër vetës, se si gazetare, si autore, emisionesh, dokumentarësh, ke shkruar, po letër vetës? Më keni dhënë një detyrë shumë të veçantë, shumë të rëndë. E kam vështirë të shprehem për vetë veten, për të arirat, për të vështirat, por që ma datë detyrën dhe u detyrova ta realizoj. Sa kohë të desh? Jo shumë, jo shumë. Për shkak se janë gjëra reale dhe çdo gjë që është reale shkruhet shpejt, pa filozofi shumë. Okej, atëherë me kënaqësi shumë po të dëgjojmë. E dashur Valdet, po të shkruaj me një zë që vjen nga thellësia ime. Jo për t'u lavdruar, as për t'u qortuar, por për t'u ndalur një çast e për të parë drejt në sy. Ti ke ecur, ndoshta më shumë se ç'duket. Dhe në këtë udhtim ke mbajtur shumë pesha, por asnjëherë nuk e hequr dorë nga drita. Vështirësia e parë me cilën je ballafaquar ka qenë koha e adoleshencës, kur jeta të ndaloi papritur. Ikja e babait dhe boshllëku që nuk mbushet kurrë, por që mësove ta mbartësh me dinjitet. Ti, një vajzë e re, e detyruar ta marrësh drejtimin vetë, ndërkohë që vetë kishe nevojë për një dorë. Rruga nuk ishte e lehtë. Për krahjen që e prisje, nuk e gjete menjëherë. Kishte heshtje, kishte zhgënjime, kishte ndonjëherë derë që nuk u hap kurrë, e disa u mbyllën më vonë. Deri momentin kur kuptove se dashuria nuk është gjithmonë fjalë e madhe. Është thjesht dikush që të sheh në sy, të njeh, të ndjen dhe ndërton bashkë me ty, ishte bashkëshorti fisniku, me cilin krijuat jetën tuaj, familjen me 3 fëmijët që janë vazhdimi yt më i bukur. Ajo që të bën ty ti, është mënyra se si e sheh njeriu, jo për atë që ka, po për atë që mbart brenda. Empatia jote është forca dhe dobësia jote njëkohësisht. Ti i sheh plagët edhe kur të tjerët i fshehin. Rruga jote nuk ka qenë e shtruar. Ka pasur raste kur jeta të ka përplasur, kur fjala nuk është dëgjuar, kur të kuptuarit mungonte, kur ti ishe vetëm, por e detyruar të vazhdoje. Ato net pa gjumë, ato vendime të vështira, ato humbje që të kanë lënë vrak, të gjitha të kanë rritur, të kanë mësuar të zgjedhësh, të falësh pa haruar e të duash veten edhe atëherë kur je e lodhur prej saj. Modestia jote, Valdet, ajo është bërë si pelerin që ndonjëherë të mban ngrohtë, por shpesh të ka mbuluar edhe zërin. Ke heshtur që të mos lëndosh të tjerët, edhe kur vetë ishe duke u coptuar brenda. Dhe këtë modesti të tepruar, ti e ke shijuar si helm. Të ka kushtuar pranin në vende ku kishe vend dhe ti e di këtë. Filozofi i lashtë kinez Lao Tzu thot, ai që mban veten të ulët, do të lartësohet. Ai që heq dorë nga vetvetja do të shndrohet në qendër të botës. Por sot, po të them, mjaft. Me gjithë ndodhit e jetës, me gjitha gabimet, me atë ndjenjën e pafaj që nuk e humbe kurrë. Ti nuk je as viktim, as hero. Ti je një njeri që ka mbjetuar pa bërë zhurmë, dhe kjo është forcë. Nuk do doje kur të humbisi atë zërin brenda vetës që thot ji e drejt, ji e vërtet, mos u bë pjesë asaj që nuk beson, sepse e di mirë, shpirtin e pastër mund ta fshehësh për ca kohë, por nuk mund ta ndryshosh. Sot, sigurisht, do të falenderoje prindërit publikisht për rënjet, për edukatën. Do të falenderoje gratë e heshtura që të kanë frymëzuar pa e ditur, dhe ata pak njerëz që të kanë parë pa maska dhe të kanë thënë. Je ajo që duhet jesh. Dhe po, do të falenderoj edhe veten. Se shpesh harrojmë ta bëjmë këtë. Në këtë pikë të jetës, Valdet, do të thoja, mos prit që gjithçka të kuptohet. Mos ki frikë të flasësh edhe kur zëri të dridhet. Dhe kujtoje gjithmonë. Vlera jote nuk matet me dorë trokitjet e të tjerëve, por me paqen që ke, kur shikon veten që reflekton.
Me dashuri, Valdeta. Faleminderit shumë, një reflektim shumë interesant. Më bëri përshtypje e potencove mungesën e babait, pastaj mungesën e përkrahjes. Po, është një mosh e adoleshencës, kur kam dëgjuar shumë të thëna nga më të vjetrit, se mungesa e nënës është më e vështirë se sa e babait. Ndoshta unë pse e kam pasur, e kam shijuar nënën dhe më ka munguar ajo që nuk e kam pasur. Por ndoshta edhe momenti kur pikrisht ai më është dashur për të më dhënë një rrugë si udhërëfyes, ai ka munguar. Andaj është dashur vetë ta gjej vetë vetën aty ku jam edhe sot. A është kjo një mungesë që le gjurmë? Sigurisht që po. Mungesa e tij gjithmonë ka një boshllëk të madh në familjen time, edhe pse ka shumë tragjedi tjera radhazi, por mungesa e tij megjithatë le një boshllëk gjithmonë, edhe tani, edhe më vonë, deri në frymën e fundit. Faleminderit shumë. Shkrove ndër tjera, mos prit që gjithçka të kuptohet. Pastaj edhe citove një filozof kinez, ai që mban veten të ulët, do të lartësohet. Gjithashtu, po ja lidhi kësaj edhe atë reflektimin tënd me modestin. Prap po filloj me një thënje të nënësime, se edhe nënat janë një lloj filozofe. Ajo më thonë të çdo herë, po hudhe të mirën në det, se do ta gjesh. Dhe ishte palogjikshme për mua se do ta gjej ndonjëherë në det të mirën, dhe një moment më erdhi, po kush do të ma kthem prej detit? Dhe kjo është ajo që veç ma m'janë kthy të mirat prej detit. Kam një familje të mrekullueshme, kam fëmijë të mrekullueshëm, jemi shëndosh, pikësbari, dhe këto janë ato që modestia e mira gjithsesi se do të kthehen. Unë besoj në një fuqi binatyrore, e cila ka akses, besoj të çdo njeri. Dhe çdo për e mirë do të kthehet. Faleminderit shumë. Në këtë botë, dhe nuk pret botën tjetër. Faleminderit shumë. Do të shohim një fotografi, apo në fakt një led të parë, dhe të shohim cilat janë historitë që lidhen me këto 3 fotografi. Njëra duket shumë e vjetër, pastaj këto dyjat janë tanishme. Cila është lidhja? Spari po filloj me vetveten për këtë moment, për këtë ditë, rrugtimin të mrekullueshëm. Unë kur hy në Kosovë ndjej veten si në shtëpinë time. Në fakt ne që kemi prejardhje kosovare, vetëm fizikisht jemi në Maqedoni të Veriut dhe me shpirt jemi këtu, e posaçërisht unë që kam rrënjë të thella në këtë Kosovë. Po filloj me këto fotografi. Kam qenë e re, kemi qenë të gjithë të ri fëmijët, dhe Kosova ka bërë një nder, jemi falemderues të gjithë, që një shkollë në emrin e fshatit prej ku e kemi prejardhjen, ta emëron me emrin e babait tim. Shkolla fillore e mesme e ullët, si pas standardit të juaj këtu evropian, Ahmet Hajdari. Në fillim, na dukeshte interesant. Kishim dëgjuar vetëm për ata luftëtarët e luftës së dytë botërore, Maqedonas në Shkup, emrat e tyre, por që më vonë e kuptuam se kjo qenë ka edhe përgjithësi. Duhet me dignitet të mbahet. Jemi munduar ne si fëmijë të koordinohemi, të bashkëpunojmë me udhëheqësit e kësaj shkolle, të cilët janë ndryshuar her pas here, me kryetarin e komunës Vitis, Sokolin. Më kalon për shtypje edhe një gjë nga kryetari komunës, thot, kam dalë thot, në gjithë teritorin dhe kam pa pikën strategjike se ku është më mirë të ketë pozicionin kjo shkollë. Në mbush kjo shkollë, me gjithatë në mbush. Më vonë, me kalimin e kohës, me munges të nxënësve, veç më po e shofim se dal nga dal po zvoglohet numri i nxënësve edhe këtu, po edhe në Maqedoni, atëherë vendosin që të bëjnë një bashkëdyzim edhe të një shkolle tjetër në Ramnisht,
Dhe të njëjtën në ramnisht e mbrojnë me emrin Ahmet Hajdari. Kështu që Kosova ka bërë një vepër shumë të madhe, pavarësisht kontributit dem babaden të familjes sime, kjo është nder për familjen tonë, që 2 shkolla janë të emruara në emër të babait tim. Po na tregoj historinë. Pse? Prejardhjen e kam nga fshati Begunc. Pra në këtë fshat? Po, në këtë fshat. Po lidhem tash me këtë fotografi. Në vitin 1927, ky grup i njerëzve të ditur, të udhëheqës të asaj kohe, delegat të Ana Moravës, nisen për në Beograd, tek mbreti Karagjorgjević për t'i kërkuar të drejtat e shqiptarëve në pjesën e Ana Moravës. Në këtë fotografi është edhe stërgjyshi im, Hajdar Demosha. Është në radhën në këmbë, në radhën e parë, prej majtas në djathtas i treti në radhë, me mustaqe dhe me plis. Një kohë të gjatë nuk fliteshte për këtë grup të njerëzve, por që ndoshta edhe është folur, ndoshta është shkruar her pasere, por që me rritjen, me avancimin e teknologjisë, veç më po i shofim edhe shkrimet rreth këtyre delegatëve, sukseset e tyre, si të them, fuqinë e tyre atë kohë, që e kam pasur për të arritur. Tani kjo është nga stërgjyshi, po pastaj vjen tek gjyshi që vazhdon. Në vitin 1929, sipas dënave që i kam nga halla ime, të cilën e kam incizuar, për fat keq që ajo nuk është gjallë, në vitin 1929, pastaj stërgjyshi me mision është shpërngullur në Shkup. Ta Shkupi atëherë ka qenë pjesë e përbashkët e Kosovës. Dhe prej ati viti, veçma ne jemi në Shkup. Jeni në Shkup. Linqet dhe fokusi nuk është ndërprer asnjëherë me Kosovën. Do të kontributi nuk është ndërprer asnjëherë me Kosovën. Pastaj baba im me agjallaret, e sidomos baba im, Ahmet Hajdari, ka dhënë mësim edhe në Kaçanik, ka dhënë mësim edhe në Gjillan. Ishte mësues? Ishte profesor i gjuhës frenge. Okej. Dhe kontribonte për avancimin e gjuhëve të huaja. Kam, do me thënë, e vogël kam qenë, kur ka ardhur ambasadori i Francës, e ka shpërblyer dhe e ka takuar për punën dhe metodikën e punës të cilën aje bënte, që para 50 viteve, që mësimi i gjuhës huaj të fillon prej klasës së parë. Që më vonë, shumë më vonë tek ne. Shumë më vonë është realizuar. Por që mendoj që gjenerata atyre fëmijëve nuk ka fëmijë që nuk e ka ditur gjuhën frenge. Bile kam pas marrë edhe një mail, paksa të çuditshëm, nga një nxënës i tij që nuk e njihja, thot, unë, thot, të gjitha arritjet në biznes, thot, i kam nga babai yt. Po, më erdhi pak çudi se mas paku babai im dhe familja ime është marrë me biznes dhe e kanë dashur biznesin. Tregtin fare nuk e kanë dashur, kanë qenë idealist. Mirë po, thot, si kur të gjithë, thot, që migruan, thot, jashtë Maqedonisë, thot, edhe unë migrova, thot, në Belgjik. Thot, dhe mësimi i gjuhës frenge që ma dha baba yt, mi hapi shumë porta atje për të arrit këtu ku jam. Faleminderit shumë që e kujton. Kemi një video të shkurt, disa sekondëshe, tuajën në lajme. Okej. Vrasin 8 policë. Me urdhër të drejtorisë të televizionit Maqedonas, ndërpriten lajmet e treta të programit tonë. Vendimi i kolegjiumit të redaksisë, gazetarëve dhe të punësuarve të tjerë është se përderisa drejtori gjenerali radio-televizionit të Maqedonisë, Lukçe Akimovski, tenton që të aplikojë cenzurë në aspektin përmbajtësor të programit në gjuhën shqipe, bojkotohet puna përderisa nuk rishqyrtohen dhe nuk revidohen këto vendime arbitrare dhe tendencioze të marrën nga Lukçe Akimovski.
Ndërprerjen e lajmeve të natës e vlerësojmë si ndërprerje të tërë programit në gjuhën shqipe të televizionit të Maqedonisë. Na shpjego këtë video. Na shpjego tani për audiencën tonë se çfarë kishte ndodhur atëherë që solli deri te ky moment. Unë kam pas një privilegj tjetër para këtij privilegjit, i tham tash privilegj, po atëherë ishte rrezik. Që të jem ditën kur avionet nga Aviano e Italisë bombarduan Beogradin. Serbinë. Kam lajmeve edhe atë kohë, edhe gjatë luftës e Kosovës, sa e rënd aq edhe e kënaqshme që t'i informoj të gjithë refugjatët kosovarë, për shkak se ishte dritarja e vetme aso kohë, të gjithë informoheshin nga redaksia jonë, nga ditaret tona. Kjo është video e dytë që ndodhë gjatë luftës e Maqedonisë, jo larkë, do të të 2001. Atë kohë, edhe pse cenzura është e ndaluar me kushtetut në Maqedoni, cenzura mediatike, është e ndaluar, megjithatë, pala tjetër e kanë një mjeshtri, një të jashtëzakonshme, që të ta inkorporojnë pa e ditur fare se cenzurën po ta shtrojnë në tavolinë. Atë kohë kishim kërkuar, gjatë luftës e Kosovës kishim kërkuar që të na ofrohen edhe lajmet e vonshme, sepse ne kishim vetëm një ditar, në fakt 2. Kemi filluar, si redaksi kemi filluar me 10 minuta në vitin 1968, më pas në 15 minuta, edhe atë çdo 2 javë, më pas vazhduam në 1 orë, gjysore 1 orë, në 3 orë dhe arritëm në 6 orë. 2 ditare, njëri me minutazh më të vogël dhe ky me gjysmorësh. Kërkuam gjatë luftës e Kosovës të kemi edhe një ditar të vonshëm, sepse ndodhit ishin të shpejta, të shpeshta. Ndodhin ngjarje të reja, informacione të reja. Dhe të gjithë ishim me sy e vesh në informacionet se çka po ndodh në Kosovë. Na e mundsuan, por si na e mundsuan? Na e mundsuan me faktin që orë të caktuar nuk do t'ju japim, por kur të mbaron programi jonë, atëherë në fund të programit do ta keni ditarin. Ndodhte që të presim edhe deri në ora 1 të natës, sepse futbolli na qenë ka më i rëndësishëm se sa informacione që duheshte të jipen për shqiptarët e Kosovës. Por që edhe atë e te kaluam. Ato lajme na ngelën pastaj si mbeti si termin. Në kohën kur nisi lufta e Maqedonisë, ata filluan të na cenzurojnë. Ne kishim kryeredaktor tonin, por kishim de facto, de jure, kishim kryeredaktorin Maqedonas dhe zëvendës drejtori Maqedonas. Nuk parapëlqenin e t'japim komunikatat e ushtarëve të UÇK-s, që atëherë ende nuk ishte e trajtuar si ushtri shqiptare kombëtare. Por partit tona, atëherë partia PPD dhe PDSH, u konsoliduan duke ardhur deri tek një përfundim që t'i quajnë grupet armatosura. Me një të ardhë të Richard Holbrookut, si kur kishin marrë pala tjetër një forcë që këta, kjo kategori e shqiptarëve të cilët janë në përmale dhe po i kërkojnë disa drejta elementare për shqiptarët e Maqedonisë të quhen terroristë. Dhe me automatizëm të ndërpriten lajmet e vonshme. Atëherë u grumbulluan shumë arsye. Do të cenzurosh një terminologji, t'i bësh presion shqiptari që shqiptarin t'a quhen terrorist për drejtat e mia elementare ishte pa imagjinueshme. Ishim unë dhe redaktori ekzekutiv dhe unë redaktori editës udhëheqëse. Ishte e palakmueshme, e pakapshme që unë ta them atë. U morëm vesh me kryeredaktorin. Nuk na dha ndonjë informatë të saktë se çka të bëjmë. Nuk na dha ndonjë udhëzim,
Atëherë thirrëm zëvendës drejtorin, i cili ishte shqiptar. Kërkuam gjithashtu udhëzim, por duke i thënë se ne këtë term asesi nuk do ta përdorim. Zëvendës drejtori tha, unë do t'u alejuve. Askush nuk e dinte se çka neve do të bëjmë, unë dhe redaktori ekzekutiv, i cili për fat keq u bëj ndjerë, veç më një vit i bën që nuk është këtu në mesin tonë. Me thonë, vetëm ju të dytë, u konsultuat me komplet redaksin, me gazetarët? Nuk arishim të konsultohemi, dhe nuk arishim të konsultohemi, ishim ne ata që bartëshim përgjegjësinë. Do të thotë ishim ne ata të redaktori ditës dhe redaktori ekzekutiv e bartë përgjegjësinë. Dhe në fund vendosëm sy nga redaktori ekzekutiv më tha, Valdete, do ta bësh këtë? Definitivisht po. Po ta letha prap ty, tha se ti je aty në ekran. U dola në hyra në studio dhe ishin sekundat në pyetje, mund ta merrni me mend se sa shkon cikli i ditarit. Të them grupet armatosura gjithashtu do të dënohesha. Vendosa që ta ndërpres programin e gjuhës shqipe dhe të alarmoj skenën ndërkombëtare se cenzura ekziston në redaksin shqipe. Do më thonë nuk i dhaje hiq lajmet, kjo nuk ishte në fund, kjo ishte në hapje. Në fillim, në hapje. Nuk e dinin as kameramanët, se kishim drohen. Çfarë ndodhi pastaj? Kishim drohen e ta bëjmë këtë të madhe, se mos para kohe do t'na mirnin, do t'na ndanin veç mas, do t'irnin tjetër kënd, do një udhëheqës. Çfarë ndodhi pastaj? U largova nga studioja, kamermanët ishin të hutuar, çka bën Valdete, çka bën, se është e pazakont, penalisht të ndëshkohesh, nëse ti e mbyll programin. S'po pjesa e kameramanëve, çka ndodhi me ty pastaj në raport me televizionin, në raport me... Asgjë, vendosa të rije qetë, mu dha një krenari. Shive ishte pak problem se atër veç ma fillun të ndjekin edhe partit tona shqiptare në pushtet, sepse ju lëkundësht edhe karikja në pushtet. Kështu që fare nuk jemi mërzitur për atë qështje. Çfarë ndodhi? Bëndo një diçka ndaj tyre? Ndodhi... Të suspenduan, të dënuan, çfarë bën? Jo, nuk më suspenduan, nuk më dënuan, ne dham një mesazh skenës ndërkombëtare se duhet të merren me këtë çështje. Dhe me automatizëm është dha urdhri që të vazhdohet me këtë termin grupet armatosura deri në momentin kur veç ma u shpallën si ushtriqin. Pra të nesërmën përsëri vazhdove tim punë? Po. Nuk është që u ndërprej programi, kjo ishte veç një lloj proteste. U ndërprej programi për atë ditë. Do ta bëje përsëri? Po, do ta bëja. Nuk mund t'i them shqiptari terrorist. Jo, thamam puna, po veç do ta bëje veprimin se... Gjithsesi që do ta bëj, nëse veç më na bëhet ndonjë e padrejtë. Kur e sheh atë video, çfarë thua? Vetëm mund të them se ikin vitet. Unë atë ku kam qenë shtatzane, në vajzën e dytë, dhe e shoh vajzën e dytë se e ka një karakter të rimreshës. Nga ajo kohë, nga ajo periud, ka ndiku? Sigurisht që ka ndikuar. Si është sot sipas teje gazetaria në Maqedoni? Pjesa e gazetarisë në gjuhë shqipe. Shife, mangësi ka, por gazetaria në Maqedoni, edhe pse është në atë nivel të padashur për mua, megjithatë ka arsyetimet e veta. Ka arsyetimet e veta në shumë aspekte. Në shkollimin, i cili ka qenë i mangët, i ndaluar, në profesionin përkatës, për shembull në žurnalistik, po edhe në fakultetet tjera, edhe në drejtime tjera, ka pas disa drejtime, të cilat kemi pas të drejt, edhe atë me një përqindje të minoriteteve atë kohë, dhe nuk mundet gazetaria me një si shkop magjik të arrin rezultatin që ne duam, Resul. Dal nga dal, ajo po ecë mirë, por që kërkon... Ka media në gjuhën shqipe, nuk është vetëm televizioni shtetëror apo publik, dhe situata është krejtësisht ndryshe. Po, ka media. Në vitin 2006 u hap edhe televizioni privat Alsat,
Në vitin 1996 jenë hapë disa televizione me ndihmën e evropianëve, u hapën disa televizione private, nacionale, televizioni Era, Toska, por ato u zhdukën me kalimin e kohës. Ky është edhe problemi. Është televizioni 21 që e bart nga Kosova në Maqedoni dhe programi në gjuhën shqipe. Faleminderit shumë, do ta shohim tash një LED, fotografi të ndryshme. Çfarë thon këto fotografi? Këto fotografi thon punë, humbje në hapësirë, deri në përfundimin e një punimi shkencor, apo deri në përfundimin e një prezentimi para çdo konference. Flasim për një përkushtim edhe të ngritjes së arsimimit të studentëve, sepse si institut që jemi të akredituar edhe për master në drejtimin kulturologjik. Gazetaria është ngarë me kohën. Ti e ke jetuar këtë pjesë. Dërsa kërkimi shkencor kërkon ma shumë durim, pra që dhe humbje edhe në hapësirë. Si ka arritur ta bësh këtë tranzicion dhe ta balancosh njërën me tjetrën? Megjithatë unë nuk kam bërë ndryshime të mëdha. Thjesht e kam ndruar vetëm një këndvështrim timin. Në vend ta praktikoj, tash ta analizoj dhe ta hulumtoj. Ku i kemi defektet, ku i kemi përparësit dhe ku mund të shkojmë. Kështu që nuk e kam pas të vështirë të jem kjo që jam, doktor shkence e komunikologjisë, mediave dhe komunikimit. Të mungon pjesa e televizionit? Jo, Resul, sepse her pas here unë jam veç në për ekrane, her pas here më thrasin si moderatore, edhe pse më duket vetja them, tani ka vajzat më të reja, por që me ngulm insistojnë që t'jem moderatore e disa evenimenteve. Ja, pra këtu jam një eveniment të shoqërisë kulturore artistike, në fakt tash është ansambël Ibe Palikuqi, për vjetorin e Ibe Palikuqit, dhe në shumë evenimente tjera të cilat, ja pra, nuk qenë kanë... Cila ka qenë për ty më e vështirë, më sfiduse? Një grua e lirë në media, po them kështu, apo një grua e zëshme në kërkimin shkencor në një institucion si që je tani? Në periudën, ndoshta kur kemi qenë ne si gazetar në media, ka qenë pak më e vështirë, për shkak se shumë pak institucioni kemi pas të hapura. Tani në këtë pozicion që jam, është shumë ndryshe, ndoshta e bën të vetën edhe mosha. Sepse qasja ndaj institucioneve, sigurisht që është ma shumë ndryshe se sa atëherë. Tani, nga gazetaria dinamike, tek një pozicion akademik më i qetë, ma komod do toja institucional, ke kaluar, ishte zgjedhje e vullnetshme kjo? Definitivisht e vullnetshme, por që thua e qetë, ndoshta unë nuk mund të rije qetë. Ndoshta. Po jo, dinamika e përditshme gazetarisë e lajmeve. Për atë që donë të punon, edhe kjo nuk është e qetë, sepse edhe hulumtimet kërkojnë teren, kërkojnë analizë, kërkojnë... Do të gjithë kohën një në kërkim të cakut, të qëllimit, deri në përfundim të fakteve. Kur jemi të kërkimet, kemi një let tjetër me disa fotografi nga librat tuaj. Ku je fokusuar me studimet tua? Jam tek përdorimi i gjuhëve në mediat në Maqedoni. Aty ku më ka dhim dhambja, aty ka shku gjuha. Kam bërë një analizë të përdorimit të gjuhëve në media. Kemi disa regula në Maqedoni, sidomos viteve të fundit, Agjencioni për Audio dhe Mediume, ka dhënë disa regula që edhe mediat maqedonase, po edhe shqiptare, 1% të programit t'ja kushtojnë gjuhës e cila është më shumë se 20%. E ata jemi
ne rastësisht në atë 20%. Por që këtë mediat Maqedone. Mediat Shqipe duhet ja kushtojnë në gjuhës Maqedone dhe anasjelltas. Por që asnjë nga mediat Maqedone se këtë nuk e praktikon. Ndërkaq ne të gjitha mediat jemi në hap me standardin dhe me rregullat të cilat janë vënë. Pse? Sepse kjo është kjo. Ne ende trajtohemi në Maqedoni si ti nuk je nga ata. Do të jemi në një periudhë, ndoshta mund të them, në një fazë kur ju keni pas 81-s këtu në Kosovë. Kështu e krahason? Po në një farforme po. Në një farforme po. Sepse përderisa po a munden për shembull mediat e gjuhës shqipe që të mos e zbatojnë edhe ato njëjtë? A munden, por ka edhe ndëshkime për këtë. Po ndëshkohen mediat në gjuhën maqedone? Po deri tani jo. Nuk ka pasur. Ka edhe ndëshkime. Dhe kjo ka qenë iniciativa që unë të bëj një krahasim mes Maqedonisë dhe Kosovës si shtet fqinj, që kemi dhe që kemi një lidhje të jashtëzakonshme, vetëm thjesht administrativisht jemi të ndarë, dhe mes Belgjikës, e cili është një shtet shumë gjusor, dhe të shofë se që ndodh atje. Dhe unë pritja, të them drejtën, pritja një shumë në nivel më të lartë, avansimi i shumë gjusis në Belgjik, por që unë u dëshpërova. Po edhe aty veç ma egziston kjo urrejtja, me vetë pyetjen që ja kam bërë producentit të RTBF-it, një televizion shtetënor publik Valon, se val keni të punësuar flaman në televizionin e juaj, as nuk është pritur pyetja ime deri në fund, jem përgjigjur me no. Që do të kemi tentuar ta kyqim disa emisione flamane, por që kulturat nuk na lidhen, nuk na përshtaten dhe kanë qenë të pakuptueshme nga publiku Valon, ndërkaq që flamanët e praktikojnë shumë gjuhësin dhe atë me një gjuhë standarde dhe për të gjitha gjuhët të cilat i praktikojnë cili do të televizion, ata e kanë redaktorin gjuhësor të asaj gjuhë, që do të thot e respektojnë deri në maksimum atë gjuhë, qoftë flamane, qoftë edhe gjuhën gjermane apo anglishten. Në familje situate ngjashme si tek ju? Definitivist. Në Republikën e Maqedonisë. Definitivist, ndërkohë që unë pritnja pak më ndryshe, sepse pritnja që standardet evropiane pak të na hapin sytë dhe të shkojmë më parë. Rezultate shumë interesante. Faleminderit shumë. Do të kalojmë në një moment tjetër. Nga ana tjetër edhe Kosova paraqitet shumë tolerante. Po? Paraqitet shumë tolerante ndaj palës tjetër. Kështu që ngelim ne shqiptarët gjithmonë tolerant. Faleminderit shumë. Ndërkohë do doja të kaloja në një moment tjetër. Kemi një video nga 2 mikesha tuajat. Ndjekim. Përshëndetje Resul, përshëndetje gjithë stafit Libero. Kënaqësi që në këto pak sekonda do të mund të them disa fjalë për miken time të zemrës, Valdetën. Valdeta është një grua e jashtëzakonshme, një nane për kryer, sot një gjyshe mrekullueshme, për profesioniste flasin sukseset e saja. Unë jam e fat që e kam mike, në të mirë e në të keq, ajo ka ndarë kohën për qenë me mua. Dhe çdo herë është inspirim jo vetëm për mua, por për gjithë shoqërinë që kemi. Edhe atëherë kur themi që nuk mund t'ja dalim, ajo thotë do t'ja dalish dhe vërtet ne ja dalim. Dhe ajo gjithmonë i gëzohet sukseseve tona. Vale, faleminderit që je pjesë e imja, të dua fort dhe vazhdo me këtë energji dhe pozitivitet që ke. Përshëndetje, unë jam Hajri Ahmet dhe sot kam kënaqësinë të flas për Valdeta Kasapin, ose si që thëras unë me dashuri Vale, shoqe nga fëmijëria ime. Misia jonë ka lindur prej miqësisë së baballarëve tanë, që për fat të keq sot nuk janë më me ne, por lanë pas një trashëgimi të vyer për ne. Ajo është dashuria për diturinë dhe dashuria për arsimin. Valja është një grua e rrallë, është një nën
një gjyshe e mrekullueshme për detin, shoqe dhe mike përkushtuar. Valja është një grua me karakter të fortë, e përkushtuar me pasion për të promovuar vlerat demokratike në shoqërinë tonë. Sa herë takohemi me Valen, koha në fluturon, sepse me të është kënaqësi të bisedosh, është kënaqësi të bashkëpunosh dhe të shoqërohesh. Ajo ka shpirt të madh, ka zemër të pastër dhe një energji që të frymëzon. Vale, faleminderit që je pjesë e jetës sime dhe që miqësia jon vazhdon të rritet me vite. Dhe në fund kam një pyetje për ty. Çfarë vlerash duhet të kultivojmë në shoqërinë tonë që të ndërtojmë një të ardhme më të mirë për të gjithë ne? Faleminderit. Faleminderit shumë. Nikja jon Miranda Ashani dhe Hajri Ahmed, faleminderit shumë që u bët pjesë e emisionit. Edhe unë po i falemderoj. Në fakt, këto fjalë më vinë paksa jo të zakonshme, sepse ne çdo herë kur takohemi futemi në temë dhe jo për t'i dhënë njëra tjetrës komplimente. Megjithatë energjia ndjehet se jemi në një linjë dhe duhemi dhe respektohemi. Një pyetje e pate. Çfarë vlerash duhet kultivojmë në shoqërinë tonë që të ndërtojmë një të ardhme më të mirë për të gjithë ne? Çfarë vlerash? Nuk të mos filloj prej edukatës familjare, e cila është bazamenti i themelimit të strukturës së njeriut dhe e më pas të mos paragjykojmë. Mos paragjykojmë, okej. Tradhtia të mos ekziston as si vepër e as si term, por të ndihmohemi njëri me tjetrin. Arsimimi është baza e vlerave të cilat do të na ngrisin ne si shoqëri, ne si gra, e sidomos tek femra. Arsimimi është kyç, është shtyllë e cila do të qonë një familje përpara, e më pas një lagje, një shoqëri, një komunitet. Ditë për ditë lindin, varësisht nga situatat që na ndodhin gjatë ditës, gjatë punës, ndoshta lindin momente që mund të themi, edhe kjo vlerë do duhet t'i shtohet familjes tonë shqiptare. Por që për momentin edhe nuk arriti ti kapi ato momente të cilat ndoshta dhe kam thënë duhet patjetër ne ta kemi këtë. Faleminderit shumë, Valdeta. Faleminderit që je sonte në Libero. Do ta bëjmë një shkëputje publicitare dhe kthehemi në pjesën e fundit.
Kemi kthyer në studio në pjesën e fundit. Do të shohim një led përsëri, pra janë me disa çmime, me sa duket. Po, Cila është domethënia e këtyre? Çfarë janë këto? ky çmim ne shkupjanët që na kanë bet pak njerëzi, humanizëm, zakonisht kur na kërkohet ndihma jemi të gatshëm më njëherë ta japim pa kompromis. Më kërkua ndihma për një konferencë botërore rreth ekonomisë, takimet me disa njerëz dhe gjetja një aktoreje dhe gjithçka që duheshte isha e gatshme që t'u ndihmoj. Që ajo konferencë të realizohet me një sukses Okej. rrallë. Por që nuk e dija se dhe nuk është i vetmi rast dhe i vetmi moment që ne e japim ndihmën. Por që nuk e dija që do të ajo informat dhe këto veprat e mia janë transmetuar në Londër tek Instituti i Londrës dhe për një moment gjatë konferencës u largova që të pi një kafe dhe të kthehem sërish. Më dha një telefonat, ku je, ku ke ikur, dhe u habita pse tash ju duhem, tash më konferenca ka filluar. Por këta këshim pas qëllimin që të ma japin një çmim, çmimi i nderit, që ishte një titull dhe shumë i rëndësishëm për mua. Nuk mund të them se nuk ma dha emocione dhe nuk mund të them që nuk u ndjeva jashtëzakonisht e madhe për këtë çmim. Pra është e njëjta, jo, kjo tjetër Jo, ashtu. ky çmimi tjetër është çmim i dedikuar babait tim. Kam marrë edhe një çmim para disa viteve në përvjetorin e shkollës fillore Liria, ku aty ka qenë edhe drejtor. Më pas ka qenë drejtor edhe në gjimnazin Zeflush Marku, gjimnazin e vetëm në Shkup. Dhe për përvjetorin e Zeflush Markut ju ndanë çmime të gjithë ish drejtorëve të këtij institucioni. Me një nga ish drejtore, do me thënë pasarsin e tij jam këtu në fotografi, është zotëri Ismet Ramadani, për ndryshe të gjithë drejtorët kanë marrë çmime, ndërta dhe babai im. Dhe unë isha si përfaqësuese e familjes. Atëherë faleminderit shumë që i ndave me ne. Dhe me qenë se po shkojmë drejt fundit, unë kam një letër surprizë tashmë. Shkon mendja kush ka mundur të të shkruaj? Jo. Nga kush e pret? Jo, nuk di. Nuk e din. Nuk e di. Okej, atëherë nuk Ndoshta po të gjatë tregoj. leximit- Nuk po të tregoj, po gjatë leximit do ta zbulosh, besoj. Apo në fakt që në hyrje zbulohet. Nis kështu. Nana. E di që ne kur s'kemi qenë zot për të shprehur dashurinë me fjalë. Jemi rritur me bindjen se ndjenjat e vërteta nuk kanë nevojë për zë të lartë, sepse ato dëshmohen përmes veprave, përmes heshtjeve të mbushura me kujdes, përmes qëndrimit pranë edhe kur fjalët mungojnë. Por sot, në një mënyrë pak old school, përmes kësaj letre, dua të them diçka që ndoshta nuk e them shpesh. Për mua je jo vetëm nën, por simboli forcës, për kushtimit dhe dashurisë më të pastër që ekziston. Në retrospektive kuptoj se pavarësisht sa e pjerrët dhe lodhshme ka qenë rruga jote, ti ke qëndruar stoike, me kokën lartë dhe shpatullat drejt. Megjithatë, pa menduar dy herë, je përkulur vetëm për të na ngritur ne. Në çdo sakrificë tëndën ka pasur një mesazh pa fjalë. Unë jam këtu për ju. Dhe kjo për mua është dashuria në formën e saj më të thellë dhe më fisnike. Nana, vlerat dhe dashurinë tënde i ndjej për ditë, në mënyrën si më ke rritur, në parimet që më ke mësuar, në shembullin që je për mua. E të gjitha këto janë rënjet që më mbajnë edhe sot. Ti je një nën hero, jo sepse ke bërë gjithçka, por sepse ke dhënë gjithçka, pa u ankuar, pa kërkuar asgjë në këmbim, me një dashuri që smatet me kohë apo fjalë.
Sot, kur unë po nis të kuptoj sa do pak se çfarë do të thotë të jesh një grua, sidomos shoqërinë tonë, e kuptoj gjithnjëherë më shumë sa energji dhe sakrificë kërkon të jesh profesioniste, nën, grua, mike dhe shumë më tepër. Të gjitha këto virtyte ti ke përballuar njëkohësisht. Andaj, nuk më mbetet tjetër, veç se të përulëm me mirënjohje për gjithçka që ti je. Me respekt të pafund dhe një dashuri që rritet çdo ditë anda jote. Që ma e pash në ekran. E mora me mend me që u përdor termin nana, ashtu më thrasin. Ashtu të thrasin fëmijët? Ashtu kam dashur të më thrasin. Nan është fjalë e këndshme. Këta janë, do me thënë, fëmijët e mi. Cila është anda këtu? Anda është ajo e zeza, ajo e 2001-shës. Okej, ajo më e madhja, me flokë të zeza. Jo, ajo nuk është më e madhja, ajo është e dyta. A e dyta është anda? Po, anda është e dyta, vajzë. E dona është vajza e madhe, ajo është stomatologe, tash po përcjell specializimin. Anda po këtë vit mbaroj mjekësinë e përgjithshme. Arti është maturant, i cili po pret të hyrë në sfidën e studimeve akademike. E dona veç më nga ka sjell një nip pra në jetë, jam edhe gjyshe. Për dikë çudi, ishte interesant kur më lajmëroheshin të maurojnë nipin dhe për mua më dukeshte çudi, thonin të rritet me nanë e me babë dhe me automatizëm mendoja se po flasin për mua dhe për fisnikun. Një moment mu kujtua se jam gjyhe, mërë edhe me gjysh, se mu duk se shumë plaka. Ajo fotografi është ditën e maturës së artit, ndërkohë ajo fotografi është ditën e diplomimit të Andës. Kjo pra është familja ime. Familje shumë e bukur. Fisniku për ndryshë është kirurg oral, ka një ordinancë të vetën. I bie që fëmijët që kanë orientuar nga babaj. Sa rita ti marrë nga vetja. Po mere djalin nga gazetaria. Edhe ai në fund të më dëshpëroj. Pse? Ishim në marrjen e vizave në ambasadën Amerikës dhe ata i bëjmë pyetje djalit se ku do të shkosh për studime, si zakonisht pyetjet që i kanë, dhe përgjigja e tij ishte stomatologji. Për ne ishte shok, sepse deri në atë moment nuk ishte vendosur. Sa lakonte në si avokat, do t'jem juridikun, sa lakonte në biznes, dhe për ne ishte shok. Definitivisht dua stomatologjin, për shkak se më të rjek, si duket në formë indirekte, bisedat që janë bërë në familje, kanë ndikuar edhe tek arti që të ecë rrugës babait të vet. Çfarë të bën më shumë ti krenare për fëmijët tu? Ajo humania, ajo njerëzorja që unë ua kam bjell, ajo që duhet të jenë çdo herë pari për vete, kuptohet, por edhe për të tjerët. Të jenë në ndihmë të njerëzve atë moment kur ju duhet. Kështu që kjo është ajo që më bën krenar. Për ndryshe këto diploma, këto arritje, i kam për vete. I kanë për vete. Të mirat që do t'i bëjnë, do t'i kenë për vete, por që do të trumpetojnë gjatë. Faleminderit shumë që ishe sonte me ne. Kënaqësi për bisedën. Gjithashtu. Faleminderit. Shikues nderuar, këtu ndajemi për sonte, bashkë shihemi të premten. Deri të premten, mirëmbëngjes.